Një 19 vjeçar jetim nga Tropuja rrezikoi jetën seriozisht si pasojë flangëve që përfshin banesën e tij mes natën e dy ditëve më parë. 19 vjeçari Hektor Izvani ndriçonte dhomzën ku qëndronte me një qiri sepse nuk kishte energji elektrike të cilën e ka të pamundur ta paguaj. Mes nata e të njëjtës rezultoi fatale për Hektorin, të cilën e kishte zënë gjumi pa fikur qiriu. Kur qiriu mbaroi zjarri mori tavolinën mbi të cilën ishte vendosur dhe pak minuta më pas është përfshirë në flakë gjithë banesa ku i riu po flinte. Ishin fqinjët që pasi dëgjuan britmat dridhëruese të 19 vjeçarit ndërhyn për të ardhur në ndihmë. Djali kishte pësuar djegje të rënda në gjymtyrë dhe trup. Hektor Izvani, i cili gjithnjë në jetën e tij është përballur me sfida e vështërsisë si pasojë e vdekjes së prindërve dhe e varfërisë, aktualisht ndodhet në reanimacionin e repartit të djegjeve në spitalin Nën Tereza. Sot më shumë se kur ai ka nevojë për ndihmën e çdo njerit prej nesh për të kaluar sfidën me të cilën fati e përballi. Hektori meriton ndihmë. Ai është një iri që deri tani vetëm ka ndërruar, pa mundur kur t'i gëzohet familjes, fëmijërisë e rinisë. Jeta e tij është e njëjtë me atë të çdo njerit prej nesh, dhe ai ka të drejtë ta jetojë si gjithë të tjerët.